Historiani Frashër Demaj ka promovuar në Prishtinë librin e tij të 7, Shqiptarët në dokumentet diplomatike të Britanisë së Madhe 1911-1912. Në fokus të tij ka qenë arkivi kombëtar në Londër, ku Frashër Demaj ka qenë për një hulumtim në vitin 2017. Në këtë arkiv ai ka hasur në mira dokumente për shqiptarët të papublikuara më herët, një pjesë të së cilave tashmë i ka sjell për herë të parë edhe në gjuhën shqipe. Profesori Teki Kurti në promovimin e këtij libri foli për disa prej dokumenteve që janë përzgjedhur në këtë libër. Çështja e shqiptarëve në diplomacinë britanike trajtohet edhe në dokumentat diplomatike që kanë për subjekt kryesor Serbinë, Malinezi, Greqinë dhe Bullgarinë, të cilat gjatë periudhës 1910-1913 kishin shfaqur hapur pretendime territoriale ndaj territorëve shqiptare, duke i konsideruar ato si trashëgimi osmane që duhej ndarë në mesin e tyre. Madje për të realizuar këto pretendime, ato kishin krijuar edhe koalicionin ballkanik, i cili shkaktoi luftrat ballkanike me të vetmin qëllim që ishte zhbërja e gjeografisë shqiptare dhe ndarja e këtyre tokave midis tyre. Ndërsa vetë autori i librit Shqiptarët në dokumentet diplomatike të Britanisë së Madhe 1911-1912, historiani Frashër Demaj tha se në arkivin kombëtar të Londrës ka shumë dokumente të pahulumtuara për shqiptarët. Në vitin 2017, në fakt, unë vazhdova ulumtimet në arkivin shtetëror të Londrës dhe natyrisht që me vete sola një numër të madh të dokumenteve atë fokusit tim të interesimit tim të kërkimeve shkencore, por natyrisht lashtë edhe miliona dokumentet e tjera të pahulumtuara nga studiuës shqiptarë dhe nga studiuës të tjerë, të cilët janë dokumenta shumë të rëndësishme për historinë dhe kulturën tonë kombëtare. Gjithashtu aty pash edhe dokumente tjera të rëndësishme që për një periudhë kohore kanë qenë nën sanksione për arsye të refleksioneve politike, por që tashmë janë deklasifikuar dhe janë hapur për të shfrytzuar nga publiku. Libri i Shqiptarët në dokumentet diplomatike të Britanisë së Madhe 1911-1912 është botimi i Institutit të Historisë së Kosovës.